Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fëmija është diagnostuar me autizëm. Këto rastet më kujtohet kam shumë raste viktimeve. Mirë po, ajo çka kam arrit me provoj me folja dhe rreth kësaj teme, edhe pse shumë është vështirë, domethënë me ardhur deri te përmirësimi. Prej rasteve që i kam pasën, gjithë rasteve tregojnë se këtu është një lidheshmëri, domethënë, është një sihr i cili me siguri është, mos tham, ndoshta prej gjyshit. Pastaj domethënë vjen djali, pastaj djali i tij ka mundësi kështu me radhë disa breze, të cilët brezi i fundit, ata i kanë bllokimet më të mëdha. Edhe prej provojës që e kam pasur, domethënë për këto raste që janë me autizëm, është se duhet rregullisht një lexuar rokje. Normal, me siguri, ajo që e tham se nuk përmirësohen 100%, dhe kanë më pas pasoja. Mirë po ka mundësi, domethënë, një 20-30% me pas përmirësim. Për shembull, sigur nuk folin, janë lëvizshëm, hiperaktiv janë, ose ndonjëherë janë edhe agresiv, po në shumën e rasteve që e kam provu, është pjesa e barkut ku ja kam shtyp, kanë pas një farë lloj përmirësimi. Ajo është kanë qenë më të qetë, gjumën e kanë bërë më të mirë, edhe kështu janë kanë më të kuptueshëm në këtë aspekt. Mirë po nuk duhet mu shqetësu shumë, ka mundësi të jetë ky sihri i cili është i trashëguar. Në shumën e rasteve, jo veç unë, dhe ata që kanë pak provoj më shumë, e kanë thënë që këtë, po thamë se përmirësimi i gjendjes këtinve është shumë vështirë, për shkak se duhet, domethënë, shumë kohë mu angazhu edhe me bërë rukje. Të disa, domethënë, shkon përmirësimi më shpejt, po dhe të disa shumë më ngadalë shkon, për shkak varet lloji prekjes ose lloji sihrit i cili është i trashëguar, domethënë me breze është trashëguar, edhe kur vjen brezi i tretë, i katërt i parafërsisht, ai domethënë bllokohet shumë. Për atë e gjejmë një person i cili ka 2-3 fëmijë. Për fëmijën e parë ka në rregull, ose fëmija e parë është i smut, ato qertin në rregull. Ose fëmiju i mesëm ka mundësi të jetë i smur, ose i fundit të jetë i smur, e kështu me radhë. Me thonë, gjithë këto raste kanë mundësi të jenë, me thonë, sikur që e kanë mjekët, e kanë diagnozuar, se është rast autizmit, mirë po, në përmes rokjes, inshallah ka sukses, mirë po, sikur që thash, dikun deri 20-30% ka mundësi me qenë ndikimi dhe përmirësimi të rasti i cili e ka këtë simptom të autizmit. Nuk duhet më shqetësuan, me thonë, prindi i cili është i sprovun, me këtë lloj sëmundje, duhet sa më tepër, t'ia afroje leximin e Kuranit, posaçërisht në YouTube, leximi i Ayatul Kursis, ose vetë lexoja Ayatul Kursin, ose natën kur flen me lënë telefonin afër me ndëgjuar rokje kështu me radhë. Në momentin kur i mbyllën syt, me thonë këtyre që kanë këtë simptom të autizmit, ata reagojnë të hatashëm. Reagimet i kanë të hatashëm. Shumë reagojnë. Nuk është në gjendje, me kanë si është një fëmijë 3-4 vjeç, nuk është në gjendje një burr me mbajt. Me thonë, aq i ka lëvizje të forta dhe të mëdha. Për ata thamë nuk duhet mërzitet, po duhet, domethënë, të angazhohet, nëse të angazhohet në një hoxh i cili do t'i lexojë rregullisht në ditë, domethënë minimum gjysmë orë ose 20 minuta rukje. Ajo me siguri të zgjasë pak më shumë, se është i trashëguar dhe lloji i këtinve, me thonë, ndikimi është shumë i ngadalshëm. Se shumica e rasteve mësohen një herë me bërë rukje dhe u kry, përfundu punën, nuk përfundohet. Janë raste të rënda, duhet kohë për përmirësim, mirë po në shumën e rasteve ka pas deri 20-30% përmirësim. Kjo është përgjigjja për këtë pyetje. Prindit asnjëherë nuk duhen më shqetësu, domethënë, në këtë rast, se çdo sprovë
çka vjen është sprovë prej Allahut subhanahu wa taala dhe njeri duhet mi të i kalu sprovat. E dim se Allahu sprovon në fëmijë, sprovon pasuri, sprovon në çdo aspekt. Mirë po, kush është më i mirë? Më i miri në këtë situatë është i cili bën durim dhe sabër. Po beshiri sabirin. Alladhina idha asabatuhum musibatu, kur ditë një musibet ose një fatkeqësi, duhet ta dije se Allahu subhanahu wa taala ka ditë pse e ka sprovu me këtë musibet. Për ata duhet prindit mos shqetësohen pse është një sprov, po në njëjtën kohë mos të harrojnë të bëjnë dua sa më tepër, të angazhohen domethënë me fëmijën. Me thonë sa më tepër nëse kanë mundësi ata vetë mi lexuan Kur'an, si mos jo në paktën domethënë mi lexuan Ajetul Kursin, Felekin dhe Nasin, çdo sure në paktën mi lexuan, mundu, pastaj domethënë domethënë mi alishu Kur'anin me ndëgju sa më shpesh, domethënë që këtë mënyrë ti mundesh mi ndihmu, ama duke rënë depresion edhe duke u mërzitur asnjëherë s'u ndihmon. Për shkak se ti, nëse mërzitesh shumë tepër domethënë në këtë situatë, ti tregon një pakënaqësi. Ti është i qetë me atë çka Allahu subhanahu wa taala të ka sprovu, edhe dije se ashtu sikur që Allahu të ka sprovu, ashtu Allahu mundet me ngre këtë sprovë nëse ti tregon si i durueshëm dhe rregullisht bën dua se duaja është një prej shkaqeve largimit këtij mes provave.